takim protokollar tregut për ambasadorin Gert Arens, biseduan për zgjedhjet e fundit, për rekomandimet ose bes o diri për zgjedhjet e arshme parlamentare. Shoqëroheshin nga deputeti jon Bekim Fazliu, sekretari organizativ, i cili në mënyrë taksative i përmendit të gjitha shkeljet që bëhen në Maqedoni kur është në pyetje procesi zgjedhor. Unë isha shumë skeptik se diçka do të ndryshoj, për shkak se bashkësia ndërkombëtare ose BE dhe Odiri nuk tregojnë aşpërsinë e duhur ndaj qeverisë së Maqedonisë për zgjedhjet jo korrekte dhe jo demokratike. Me shumë pozitivitet jemi përgjigjë iniciativës RDK-s për të nisë një komunikim me ne. Ki komunikim është i gjatë, nuk është që ditësh. Ka disa javë, afërsisht një muaj që komunikojnë njerëzit. Është i formalizuar, unë kam emëruar zotin Zjadin Sela, kryetar të grupit apo komisionit që bisedon nga ana e PDSH-s. Ne kësa ju përgjigjëm si pas vlerësimit tim me një qëndrim serios të sinqert dhe dham një ofertë që të nisim çështjen e bashkimit të këtyre dy partive. Duhet pasur mirë kuptim se ne nuk mund të presim një kohë të pafund infinit. Bashkërisht ata janë marrë vesh më duket, nuk kam folë me Zjadini së dhe dje, po para disa ditëve jam taku, që ditën e premte ta definojnë këtë çështje. Do t'i qasemi bashkimit të këtyre dy forcave politike opozitare, apo do të vazhdojmë ashtu si kemi qenë deri tash. Koncimi i fundit i Osmanit për ndërja me që nasë është ai është për një bashkëpunim, por jo për bashkëpunim? Se nuk du të flasë se është proces negocius, do të jetë mirë që të flitni me Zotin Sela, po me sa unë kam kuptu, Zjadini nesër do të prononcohet, nuk do të ishte korrekte pa u përmbyllë si çështje që të merrem me prononcimet e të tjerëve. Jeni sigur se nesër zoti Sela do të del zyrtarisht, do të fletë në emën tonë dhe do të tregon se ku kemi mbritur.